Një person ka arritur të qëndroj për thuajse 2 vjet në një hotel me 5 yje në kryeqytetin e Indis, New Delhi, pa paguar asnjë qindarkë. Policia vendase mori një ankesë nga menaxherët e Roseate House, që ndodhet në afërsi të aeroportit të Delhit, pasi zbuluan mashtrimin pas 603 ditësh qëndrim të personit, I cili I detyrohet hotelit mbi 5 milion rupi ose 70.000 dollar. Ankesa aludon se personi ka bashkëpunuar me stafin e hotelit që e ka ndihmuar të fshehë faturat, por deri tani askush nuk është arrestuar, edhe pse rasti I tij u raportua në policinë e New Delhit më 24 maj. Detajet kanë dalë vetëm në orët e fundit. Personi, emri I të cilit nuk bëhet I ditur, thuhet se hyri në hotel më 30 maj 2019 pasi kishte prenotuar një dhomë për një natë të vetme, por qëndroi atje deri më 22 janar të 2022-shit. Edhe pse ai nuk pagoi një nga antarët e stafit, dyshohet se ndihmoi në zgjatjen e qëndrimit të tij, kanë raportuar mediat indiane. Dyshohet se këto manovra janë bërë duke ngatërruar posaçërisht faturat e tij me ato të mysafirëve të tjerë të hotelit.